Shikues nderuar, ju përshëndesim, mirëkthyer sërish në aktualitet. Do ndalemi ditën e sotme tek ajo që shpëndot tashmë në lindjen e mesme, por fillimisht do të nisim me urdhër arrestin që është lëshuar ndaj kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, i cili ka bërë një reagim të pritshëm pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare penale të Hagës që shpalli mandatin e arrestit për krime lufte dhe kundër njerëzimit. Ndjekim dhe rifemi. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu bëri një reagim të pritshëm pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare penale të Hagës që shpalli mandatin e arrestit për krime lufte dhe kundër njerëzimit. Gjyqi i Dreyfus, ish-komanduesi të ushtrisë franceze në fund të viteve 1800, një gjerësirë si gjyqi pa drejtë ndaj një lideri hebre, të cilit i referohet dhe Netanyahu. Së pari Netanyahu tashmë i priten rrugët për të udhëtuar. Ekzekutimi i tij është i detyrueshëm së paku për në vendet e BE-së në total, tek 124 vende në botë të cilat janë pjesë e Statutit të Romës, një organizatë ndërkombëtare ku shtetet kanë një përfaqësues pasi kanë ratifikuar pjesëmarrjen në të nëpërmjet organeve të tyre ligjbërëse dhe ku pranojnë vendimet të Hagës. Pjesë e Statutit të Romës është edhe Shqipëria me dekret të presidentit Alfred Mojsiu dhe Netanyahu tashmë në Saudi ton mund të arrestohet dhe në vendin ton. Vendimi i Hagës ndërkohë nuk ekzekutohet në Izrael dhe në Shuba, vend ku vendimet e gjykatës ndërkombëtare penale nuk ka jurisdiksion. Një mandat arresti u lëshua njëjtë edhe për Vladimir Putin në mars 2023, i cili nuk është ekzekutuar. Mirë kemi ndjekur një seri dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe tjera kam të ftuar zotin Jeton Alimi. Zotë Alimi, ju përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zotë Alimi, tani si me ato që dëgjuam së bashku në insert, a do ndikoj mandati arrestin ndaj Netanyahut në marrëdhëniet diplomatike të Izraelit me vendet pjesëmarrëse pra të statusit të Romës? Po ndoshta është konfirmuar një urdhër arrest dhe ka të ngjitur akt akuzës, do të japë vetë Netanyahu, do të largohet nga politika dhe do t'i përgjigje organeve të ligjzbatuese ndaj Hagës dhe do të dorëzohet apo mos të ketë do një keq interpretim apo diçka se nuk do të ikës ligjeve të ndërkombëtare siç është në rast Haga dhe mos të vijë do një arrestim apo diçka tjetër në shtetin e tij apo mund të ketë lëvizje të tij të kufizuar edhe nuk mund të dalë nga shteti vet, po është mirë ti përgjigjesh asaj ftesë dhe duhet të dorëzohet organeve ligjbatuese ndaj Hagës atje. Për pretendimet e supozuara ndaj atij pletarrestit. E qartë, zoti Halimi, ndërkaj si do reflektoj edhe vendimi i gjykatës ndërkombëtare penale në politikën e brëndshme dhe pozicionin Netanyahut në Izrael? Po, normal që do të reflektoj kesh dhe do të bashkëpunoj edhe në këtë sferë dhe jo të këtë ikje nga përgjësia, po nuk do të shmangët nga ligje dhe do të del para organeve dhe të nëse ka fakte që ka bërë krimet të merë një gjykim meritus, nëse jo mund të lirohet dhe është edhe ajo në ligjen është prezumi pavajsi dhe në shpallën e gjykimit dhe do t'i përgjigje dhe normal se ka impakte në keqe nga vetë shtetive dhe nga njerëzit e mirë atje dhe jo të mendojë të bëj kalkulime politike vetëm në favor të tij dhe shtetin ta prish reputacion e ti që e ka në arenën e jashtëme dhe të mbrenshme. Zotë Alimi, ndërkaq në rastin e kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu, pra të këtij mandati të arrestit, a është në mendimin tuaj Shqipëria e gatshme të përmbush dhe detyrimet e saj ndaj statusit të Romës? Po normal që do t'i përgjigjet konform ligjeve dhe rregullave dhe marrëveshje ndërkombëtare dhe Shqipëria që i ka me Romën dhe asëse nuk të bëjë favore politike për X person apo Y edhe në këtë rastin Benjamin Netanyahu dhe duhet të bashkëpunoj edhe në këtë sferë dhe mos të bëj sikur një Viktor Orban të dy që e ka strehuar ish kryeministin e Republikës së Maqedonisë së Veriut Nikola Gurevskin dhe ETJ dhe e dinë shumë mirë në atë rangën që Viktor Orban nuk ka bashkëpunuar në moment caktuar dhe i ka fshehur një lloj kriminalat që janë lyp nga organet shtetit të tij dhe kjo e fundit nuk duhet ta bëj Shqipëria si rasti i Orbanit si dhe nuk duhet të ketë mendimet të njashme, po duhet të merë mendimet të qarta në bashkë marveshjeve dhe ajo marveshje me Romën që ka dhe të gjithë organet të shtetit duhet të bijen në dispozicion të gjdo organet që e kërkon në qoftë Haga apo në institucionit tjetër i marrëdhën ndërkëntare. Këtë rast edhe Haga. E shërë, ndërkaj, zotë Alimi, si mund ndikoj ky vendim në perceptimin pra drejtësisë ndërkombëtare ndaj liderve politik dhe ushtarak? Po, vendimi politik dhe ushtarak mund të ketë
të impact të kesh për brenda vetë institucionet aty ku veprojnë, se e dinë me shumë mirë Haga dhe institucionet përkëmtare, e dinë që farë reputacioni ka dhe e dinë se njerëzit e mirë nuk i thirë dhe ata mund të aljedojnë për një akt akuz për krimi lufte apo krimi kundër njerëzimit në barë tash prej momentit që është urdhë arrestë dhe se kemi akt akuzën në dorë apo fletë arrestë me shqyqyën për çfarë kërkoz zotin Natanjo. Duhet t'ja lejojmë organeve ligjbatuese të merren me to dhe kuptohet edhe vetë reputacioni i institucioneve në shtetin e Izraelit do të bie dhe nëse nuk largohet të vullnet arresht zotin Natanjo edhe asëse të ikë asaj përgjësie në qovë se veç ka ndodhe ka qene e bërë nga urdhë.